Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka publikuar modelin e fletës së votimit për çdo qark për zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit. Ashtu siç është vendosur më herët, në fletën e votimit do të përfshihet çdo parti që garon me logon, emrin e forcës politike, drejtuesin dhe numrin përkatës, ndërsa për kandidatët për deputet do të jenë të vendosur vetëm numri që është përcaktuar për secilin prej tyre. Për të votuar duhet të mbahet mend numri që ka kandidati i preferuar. Fleta e votimit do të jetë e vlefshme kur votohet partia dhe kandidati njëkohësisht, kur votohet vetëm partia ose vetëm kandidati. Nëse votohet një parti e ndryshme nga kandidati për zgjedhur, fleta e votimit do të cilësohet e pavlefshme. Kjo është fleta e votimit për qarkun e Durrësit, nga i cili do të dalin 14 deputet nga zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit.